Selam aleikum vëllezër dhe motra. E dini çfarë? Islami nuk është i vështirë, është super i thjeshtë. Allahu na ka dhënë vetëm 5 shtylla që na mbajmë si një familje. Dëgjoni, besimi themelohet tek fjala La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Namazi 5 herë në ditë bisedojmë direkt me Allahun. Zakat ndajmë me të varfrit. Nuk e lëm kur vëllan pa ngrënë. Agjërimi, Ramazani, muaji ku zemra na pastrohet dhe shpirti na qetësohet. Haxhi, nëse Allahu na jep mundësi, shkojmë në vendin e shenjtë në Mekë. Këto 5 gjëra na bëjnë musliman të vërtet. Cila nga këto 5 të bën ty më shumë përshtypje? Shkruaje numrin në koment dhe mos harro ta ndash me ndonjë mik që ka nevojë ta dije. Allahu ju ruajtë të gjithëve.